Mirë se keni ardhur në episodin e radhës të ProLigj, një hapësirë të dedikuar posaçërisht për çështje ligjore nga më të ndryshme dhe sot kemi ftuar për të folur për të drejtën familjare, divorcin dhe kujdestarin ligjore, avokate Angela Lami Glavina. Të prezantoj me dy mbiemra. Mirë se ke ardhur Angela. Faleminderit, mirë se ju gjeta, shumë suksese. Faleminderit. Dhe uroj që zëri i këtij emisioni të dëgjohet sepse vërtet shqiptarët kanë nevojë të informohen. Nga praktika, Angela, dhe nga çfarë ligji parashikon, kush e inicion një divorc dhe cilat janë procedurat ligjore? Atëherë një divorc kanë mundësi patjetër ta iniciojnë të dy bashkëshortët ligjor. Kanë mundësi ta iniciojnë të dy përsa kohë ata e marrin vendimin që nuk ka më marrëveshje mes tyre, që ka grindje të vazhdueshme, që martesa e tyre nuk po kryen më funksionin që ajo duhet të ketë. Kështu që secili nga palët ka mundësi që ta filloj dhe më pas ta vazhdoj ose jo në gjykat, ta vazhdoj vetëm ose i përfaqësuar nga një përfaqësues ligjor, nga një avokat pra. Në rastet kur njëri nga partnerët nuk gjendet në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe do që të iniciojë një procedurë divorci, ku mund të adresohet dhe cili është rrugtimi ligjor i kësaj kërkese? Atëherë, një proces divorci ka dy seanca shumë të rëndësishme, seancat e pajtimit, të cilat janë detyrim ligjor për të dëgjuar të dy palët nëse ka mundësi pajtime mes tyre apo jo. Te këto dy seanca është detyrim ligjor në fakt të jenë të dy palët prezent pa përfaqësuesit e tyre ligjor. Por në rastet që ato ndodhen jashtë Shqipërisë, mund dërgojnë një prokuror të legalizuar për Shqipërinë sigurisht, të përkthyer, të naturizuar dhe të pajisur me vulën apostile, në emër të avokatit të tyre që do t'i përfaqësoj dhe me anë të kësaj prokure të paktën avokati ka mundësi të fillojë procedurën, dorëzimin e akteve në gjykat, deri në hedhjen e shortit, deri në daljen e datës për të zhvilluar seanca dhe më pas në ditën e seancës pala duhet jetë prezent. Duke qenë se legjislacioni shqiptar parashikon edhe kontratën paramartesore, që partnerët të ndajnë termat, ndryshe nga i prezumimi që në martesë prezumohen pasuritë e përbashkëta e tjera. Sa funksionojnë kontratat paramartesore në Shqipëri në praktikë? Sa zbatohen dhe a ka të tilla? Ka patjetër, në Shqipëri janë të gjitha rastet, domethënë neve kemi dhe rastet e shkruara dhe rastet e pashkruara, rastet që njihen në Shqipëri, por duhet thënë që nuk janë aq të shumta, sepse shqiptarët kanë patur vazhdimisht vështirësi me shkruarjen e dokumentacioneve dhe për hir të së vërtetës janë vetëm personat që mund të jenë personat të mediave apo të fushave të ndryshme, ndoshta të politikës dhe fusha të tilla që e kanë më tepër informacion për sa i përket mbrojtjes së pasurive të tyre. Këta janë persona që edhe zbatojnë kontratën paramartesore. Ndërkohë njerëzit që kanë punë më të thjeshta, ndoshta mund ta themi, apo që në fillimet e tyre kanë filluar këtë jetesë me pasuri të përbashkëta, të vëna nga puna e tyre e përditshme, këta njerëz nuk është asgjë e mendojnë ta bëjnë një kontratë të tillë dhe jo më ta zbatojnë. Por kur vjen momenti më pas i pjesësimit të pasurisë, patjetër që gjithë janë të përkushtuar për gjetur zgjidhjen, për të menduar nëse do ta marrin pjesën që i takojnë apo jo. Dhe në këtë moment pastaj patjetër që i drejtohen avokatit dhe gjykatës. Tek kodi i familjes dhe regjimet pasurore, cilat janë ato pasuri të cilat pas një procesi divorci të ezauruar ligjërisht i ngelen secilit prej partnerëve pa u prekur nga ish-partneri tjetër, cilat janë kategoritë e veçanta të pasurive që nuk konsiderohen pasuri e përbashkët në rastet kur nuk kemi një kontratë paramartesore? Janë pasuritë që janë të lidhura ngushtësisht me personin, me shkollimin e tij, me profesionin që ai ka ndjekur gjatë jetës. Siç mund të jetë një licencë e cila patjetër është zbatuar dhe vënë në praktikë, apo biznesi që ai ka ndërtuar në bazë kësaj licence, pra të gjitha pasuritë e krijuara vetëm nga profesioni që ai person bashkëshort ka. Këto pasuri patjetër që nuk kanë ngelen të paprekura, sepse nuk ka përveç pjesës ligjore nuk ka as logjik se si të ndahen, sepse patjetër duke qenë se pasuria përgjithsisht ndahet në bazë të kontributit që secili bashkëshort ka dhënë, patjetër që ky është një kontribut i krijuar gjatë jetës personale të një bashkëshorti. Angela, duke marrë shkas nga praktika që shpesh divorcet kanë një produkt, ajo martesa ligjore e rregullt ka produkt që është fëmia. Në rastet e martesave që kanë fëmijë, si është mënyra e trajtimit ligjor
të fëmijës, kujdestaria ligjore e fëmijës, zbatimi i pensionit ushqimor e të tjera? Fatkeqësisht duhet thënë që prindërit kur vjen momenti i procesit divorcit, pa dashur kthehen edhe pak egoist në rastet më të shpeshta, të paktën që unë kam trajtuar dhe që trajtoj momentalisht. Ligjërisht fëmia nga mosha 10 vjeç e lartë, fëmia pyetet në gjykat, pra menjëherë me mbushjen e moshës 10 vjeçare, fëmia ka të drejtë të pyetet në gjykat për të parë interesin më i lartë i fëmijës, por gjithashtu edhe lidhja që fëmia ka krijuar me secilin prind. Gjë që nga mosha 10 vjeç e poshtë patjetër bëhet në zyrën e një psikologu, por të paktën nuk përballet me pjesën e gjykatës që fëmia pa diskutime ka shumë të vështirë. Dhe fatkeqësisht kjo është kthyer në një detyrim ligjor që edhe nëse prindërit në disa raste kanë zgjedhur që ta bëjnë me marrëveshje pjesën e kujdestarisë të fëmijës, unë kam patur raste nga praktika ime që gjykata e ka kthyer në detyrim që fëmia të jetë prezent. Pra, ka qenë e pashmangshme, gjë që jo gjithmonë është në të mirën e fëmijës në fakt kjo gjë, dhe këto janë raste që duhen përmendur dhe që ja vlen përmendet sepse nuk është mirë që të ndodhin minimalisht kur prindërit e kanë bashkëbisedimin mes tyre dhe kanë zgjidhur çdo gjë me një marrëveshje të plotë, por që vazhdojnë thirrjen. Dhe nga 10 vjeç e poshtë, fëmia patjetër që pyetet në zyrën e psikologut, shihet marrëdhënia që fëmijët kanë dhe përcaktohet kujdestaria ligjore për sa i përket fëmijës, pra mbajtja për rritje dhe edukim, sepse kujdestari është disi më e rëndë si term, mbajtja për rritje dhe edukim në bazë të interesit më të lartë të fëmijës. Ndërkohë që patjetër komunikimi me prindin tjetër duhet të jetë shumë konstant, shumë i vazhdueshëm, shumë i shpeshtë. Çfarë ndodh në rastet kur gjykata ka vendosur pension ushqimor për prindin X që mund të jetë nëna ose babai, të dyja rastet ndodhin në praktikë. Dhe prindi që ka përsipër këtë detyrim e zbaton deri në moment X dhe më pas ndalon së përmbushur këtë detyrim ligjor. Si duhet të veprojë prindi tjetër? Në ato raste që janë të shpeshta, madje të shpeshta janë rastet kur as nuk fillon të përmbushë detyrimin ushqimor fare, patjetër që prindi tjetër i drejtohet përmbarimit gjyqësor për ekzekutim të vendimit. Dhe është përmbarimi ai që duhet marrë masat e duhura që ky vendim të ekzekutohet. Por në Shqipëri ekzekutimi i këtyre vendimeve bëhet akoma më i vështirë sepse prindërit që nuk i zbatojnë këto vendime, fatkeqësisht ose nuk jetojnë në Shqipëri dhe nuk kanë ku t'i ekzekutojnë, ose nuk kanë pasuri në emër të tyre dhe në këtë mënyrë për ligjin është akoma më e vështirë për t'u zbatuar sepse nuk ka masa se si të marri, çfarë të marri, kështu që në këtë rast është më e vështirë dhe ne kemi ende hapësira ligjore të cilat nuk janë të përmbushura, nuk kanë si t'i përmbushin, kështu që deri në një rregullim ligjor do ketë shumë për të folur për këtë dhe për mënyrën si duhet të bëhet, për mënyrën si duhet të zbatohet, por momentalisht hapësira ligjore, hapi ligjor që merret parasysh është patjetër përmbarimi gjyqësor. Në raste të tjera më pas, sërish vazhdojnë drejtohen gjykatës, por janë burokraci ligjore, pra kemi vetëm hapa të ndërmarra ligjore dhe shumë të zvarritura, shumë të zgjatura, pa një zbatim konkret. E përkthyer konkretisht, me intervale kohore, sa zgjat një proces divorci për partnerët që e kanë menduar ta ndërmarrin si hap? Sa kohë zgjat deri në një vendim të formës së prerë nga gjykata e apelit dhe kam dhe një pyetje tjetër që e kam merak për ta bërë. Çfarë ndodh në ato raste që është ezauruar te gjykata e shkallës së parë divorci dhe në gjykata e apelit nuk ka përfunduar dhe ndodh që një nga partnerët të ketë, në këtë rast nëna, të lindi një fëmijë tjetër që nuk ka të bëjë me martesën e parë, prezumohet automatikisht si lindje brenda martese, derisa vendimi i gjykatës së apelit marri formë prerë? Atëherë, pikë së pari, pjesa e afatit kohor është ndarë në disa pjesë në Shqipëri, dhe kjo ndarje ka rastisur pikërisht edhe me momentin kur unë e kam filluar këtë punë në fakt, sepse për shkak të ndodhive të ndryshme që kanë ndodhur në Shqipëri, patjetër që kohëzgjatja ka qenë ndryshme, ka arritur një proces divorci të marrë edhe 3 vite kohë në gjykatë shkallës të parë, duhet thënë,
gjë që është shkaktuar si pasojë e pandemisë, është shkaktuar si pasojë e reformës ligjore, pra ka pasur një sër ndodhish që kanë ndodhur, të cilat kanë bërë që një proces gjyqësor divorci të zgjasë edhe 3 vite në gjykatë shkallës së parë. Përsa i përket pyetjes së dytë, në fakt konsiderohet martesë e zgjidhur deri në marrjen formë të prerë. Dhe formë të prerë ne e dim shumë mirë që merr në gjykatë apelit ose në gjykatë shkallës së parë kur nuk është bërë ankim. Në fakt një rast të tillë të ngjashëm ne kam patur, pa çka që nuk shkojnë në gjykatë apelit, por ka qenë një rast i ngjashëm dhe ka ndodhur pikërisht për shkak të kohës të gjatë të procesit divorcit. Vajza e cila ishte e martuar kishte një martesë ligjore, por ndërkohë kishin disa kohë që nuk bashkëjetonin, dhe ndërkohë që nuk bashkëjetonin së bashku, kishin rifilluar jetën e tyre secili me partnere përkatëse, pra bashkëjetonin, le të themi. Gjatë këtij momenti, vajza kishte lindur fëmijën e parë, e cila ishte vajzë, e morën parasysh, në fakt për hir të procedurave që ndodhin, edhe të mos informimit nuk e kishte regjistruar në gjendje civile, pikërisht duke pritur vendimin e divorcit. Më pas, gjatë procedurës që ne ishim në proces drejt përfundimit, le të themi, ngeli sërish shtatzan, lindi dhe fëmijën e dytë dhe të dy fëmijët patjetër u regjistruan në bazë prezumimit ligjor në emër të babait të djalit që ishte i martuar paraprakisht, dhe jo në emër të babait të tyre, kështu që është një kosto e shtuar për të dy bashkëshortët, le të themi, sepse do duhet të ndiqnin patjetër një proces tjetër, që është kundërshtimi i aftësisë, një proces tjetër që zgjat në kohë, një proces që ka kosto, ADN-ja pas për të vërtetuar, pra ka kosto të shtuara për qytetarët vazhdimisht për hir të kohëzgjatjes proceseve. Gjë që duhet thënë edhe fakti që po rregullohet dita ditës. Po rregullohet sepse gjyqtarët tashmë secili po stabilizohet në vendin e vet. Dhe po ndërgjegjësohen për t'i dhënë shpejtësi këtij procesi të paktën, duke qenë se është pak delikat nga ana sociale. Cilat janë faktorët më të shpeshtë apo faktorët social që të çojnë në divorc? Atëherë, patjetër faktori kryesor apo divorcet më të shpeshta janë mosgjetja e gjuhës së përbashkët, grindjet e vazhdueshme që partnerët kanë, gjë që çojnë në humbjen e qëllimit të martesës, por së fundmi janë shtuar edhe shkaqe për të cilat është folur vazhdimisht, por që në kohë të caktuara merr vlerë të ndryshme, siç janë patjetër shkaqet ekonomike, financiare, ndoshta këtu ka luajtur rol edhe vetbesimi që është krijuar tek vajzat dhe gratë, të cilat patjetër janë më të lirshme të thonë mendimin e tyre dhe të marrin një vendim, duke qenë se kanë fituar pavarësi. Është shtuar fatkeqësisht tradhtia, është shtuar shumë tradhtia bashkëshortore, dhe këtu nuk do doja të bëja një ndarje nëse është shtuar nga meshkujt apo nga femrat, sepse të dy palët tradhtojnë dhe tradhtojnë në shumicën e rasteve. Më pas patjetër është dhuna psikologjike dhe fizike, gjë të cilën unë vazhdimisht e lidh edhe me kushtet financiare edhe me tradhtinë, sepse pothuajse gjithmonë atje ku ka tradhti ka dhe dhunë, ose ana sjelltas, dhe atje ku ka kushte të këqija financiare ka dhe dhunë sërish, dhunë psikologjike, më së shumti. A ndodh ndonjëherë që dy partnerë, secili prej tyre që mund të ketë iniciuar procedurën e divorcit, të përfundojnë duke e ndërprerë këtë procedurë ligjore? Në fakt po. Mua më ka ndodhur personalisht në 2 ose 3 raste. Më ka ndodhur që edhe pse kam marrë disa herë më përpara se ta marrë këtë vendim, kanë qenë në ato ujëra zihu pajtohu, por edhe pasi kam marrë vendimin, në seancën e dytë pajtimit, gjatë kohës që kemi qenë në gjykatë, ka ndodhur fakti që ato kanë thënë nuk duam të vazhdojmë më tej, sepse mendojmë që mund të zgjidhim këto situata dhe kanë qenë prezent. Dhe një rast tjetër pa qenë prezent në gjykatë, më ka telefonuar dhe më ka thënë, më fal shumë, të kërkoj shumë ndjes që u investove për të bërë këtë procedurë, por ne besojmë që i kemi zgjidhur situatën dhe këto patjetër që janë rastet më të bukura. Këto janë rastet e lumtura të bukura që i duhen shoqërisë tonë për model, sepse duke qenë se është temë që ka ngarkesë emocionale. Në rastet kur aplikohen urdhrat e mbrojtjes, te partnerët ndodh që për shkak të vështirësive financiare, siç edhe ti e ceke, vazhdojnë dhe të jetojnë në të njëjtin ambient, ku mundet teknikisht të kenë kushte hyrje dalje me dyer të ndryshme.
cili është roli i instancave kompetente në menaxhimin edhe funksionimin e këtyre urdhrave të mbrojtjes? Kjo është një ndër arsyet pse urdhrat e mbrojtjes nuk funksionojnë në Shqipëri, sepse jo vetëm kur ka raste hyrje dhe dalje të ndryshme, por janë të shumta rastet që nuk kanë as këtë hyrjen dhe daljen të ndryshme fizikisht, por mjaftohen thjesht me dhoma të ndryshme, por hyn tek e njëjta derë, dhe këto janë raste të cilat çojnë në fatalitete më pas. Pra janë të gjitha rastet që kanë qenë me urdhra mbrojtje dhe më pas çojnë në vrasje të partnerit, dhunë në familje vazhdimisht etj. Nuk ka, deri tani sërish jemi në boshllok ligjor, nuk ka një masë që merret nga shteti. Janë disa institucione të ndryshme, janë 3 në Shqipëri në fakt, të cilat vazhdimisht po e bëjnë ndihmën në Shqipëri për të marrë gratë më tepër në mbrojtje, pra në momentin që nuk ka një kusht tjetër që ajo të jetojë në një ambient të veçuar nga partneri ndaj të cilit ka urdhër mbrojtje, janë disa organizata në Shqipëri të cilat kanë marrë masa vazhdimisht dhe gjithmonë më tepër po rriten për të marrë grua në mbrojtje, por vetëm në këto raste në fakt. Ndërkohë për të marrë gratë, për të marrë të miturit, sepse duhet thënë që nuk ka vetëm ndaj grave dhunë, ka dhe ndaj të miturve, por sërish këtu kemi shumë ngërçe dhe vendime të cilat merren në mënyrë të padrejtë, do thoja unë, sepse me urdhrat e mbrojtjes edhe abuzohet. Një rast që ka ardhur së fundmi në zyrën time ka qenë babai që ka marrë urdhër mbrojtje ndaj fëmijëve dhe ky ishte rast realisht që të prekte. Flasim për fëmijë në moshë madhore? Për fëmijë në moshë madhore, po. Dhe ishte marrë realisht një vendim në mënyrë shumë abuzive për shkak të mungesës tekstuar të provave, do thoja. Pra, kur them abuzohet me një urdhër mbrojtje, duke ditur që një urdhër mbrojtje mund të ketë një afat kohe të caktuar, ky urdhër mbrojtje ishte ripërtërirë, ishte ripërsëritur në mënyrë të vazhdueshme disa herë pas një prove ekstra. Dhe këto fëmijë ishin të dëbuar nga shtëpia e tyre, nga një shtëpi në cilën jetonte dhe mamaja është në një proces të pjesëtimit të pasurisë, dhe fëmijët nuk mundeshin të jetonin në atë shtëpi. Pra kemi edhe raste shumë abuzive, të cilat nëse i merr një për një, janë raste të cilat të bëjnë të shohësh që ka shumë hapësirat që duhen përmirësuar me kalimin e kohës. Duke marrë parasysh gjitha këto faktorët që përmende, apo analizën që i bërë argumentimin, cila do ishte këshilla jote për këto raste? Duke marrë parasysh gjithmonë, sidomos ato martesa që kanë fëmijë gjatë kësaj martesës ligjore. Është e vështirë për dhënë këshillën e duhur për 2 prindër, le të themi, sepse në këtë moment nuk janë vetëm bashkëshort, janë 2 prindër, por këshilla ime kryesore do ishte të mos harrojnë që edhe pas përfundimit të martesës vazhdojnë të jenë prindër. Pra japin divorcin nga partnerja ose nga partneri, por jo nga fëmijët. Do vazhdojnë të jenë gjithë jetën prindërit e atyre fëmijëve, të atij fëmijë ose atyre fëmijëve, dhe nuk duhet një vendim gjykate që ata të kontribojnë për mirëritjen e fëmijës. Mjafton dëshira e tyre, mjafton vullneti dhe përpjekja, sepse të qenurit prindër ne e dimë që nuk mbaron kurrë. Kështu që kjo është këshilla kryesore si një qytetare, si një grua dhe si një nën, ndërsa këshillat profesionale patjetër pikë së pari të përpiqen të gjejnë rrugën dhe gjuhën e duhur, dhe e dyta të drejtohen në zyrave ligjore në momentin e duhur, sepse sado informacion të kenë, një profesionist ta bën punën më mirë. Duke qenë se tema që trajtuam është një plagë e hapur e shoqërisë tonë për fat keq, sepse nuk kemi ende kulturën e duhur për ta menduar dhe për ta kanalizuar ashtu siç duhet, do ngelet për të trajtuar në një episod tjetër, ndoshta më specifikisht, që njerëzit të marrin informacion sa më të nevojshëm dhe domosdoshëm. Ju falenderojmë që na ndoqët, do vijojmë me trajtimin e temave të tjera në episodet e ardhshme të ProLigj.